Leonora Jakupi, gjithmonë është të komentuar për bukurinë e saj natyrale, e cila nuk ka ndryshuar shumë me kalimin e viteve. Leonora Jakupi është përfolur shumë edhe për jetën e saj private, e cila ka qenë gjithmonë në sy të mediave. Leonora Jakupi, duke qenë se është pjesë e ekranit, ajo gjithmonë është kujdesur për dukjen dhe paraqitjen e saj. Natyrisht, për të, janë kujdesur një ekip profesionist në mënyrë që ajo të duket sa më natyrale dhe e bukur. Leonora Jakupi së fundmi është rregulluar te Kate dhe Selma, ku duart e tyre ja kanë vënë në pa edhe një herë bukurinë e saj.